Në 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 rrugën e së vërtetës me penën e një gruaje, agjensia G-News e përbër vetëm nga gra, kërkon të ekspozoj shfrytëzimin dhe dhunën me cilën përbalen gratë. Kadının olduğu her yerde, yani yaşamın her alanı esasında. Gjin News po gazetari ku do ku janë gratë, duke ndjekur çdo aspekt i jetës së tyre me synimin për ta bërë punën e grave të dukshme dhe duke u siguruar atyre një platformë për të shprehur pikpamjet e tyre bi kurulush. Agencia e ka baza në ju me shumit skurde të Turqis, që e një krye e prej disa dekadash nga antarët e grupit etnik më të math të vendit. Me raportimet mbi abuzimet e pretenduar atë të drejtave të njëriut nga forsat e siguris në e grave, përshirë përdunimin, agencia është vënd në shënjestër nga qeveria dhe akuzohet nga autoritetet për propagandë terroriste. Kemi përjetuar shumë ke trajtime që vini në shënjestër gazetaret, si arestime, ndalime, bastisje zyrash dhe konfiskim të pajisjeve tona teknike. Po thu e se një zet nga kolege tona kanë qënë disa herë në burg. Autoritetet kanë byllur faqen e internetit agjensis të pak të në dhjetë herë, gjdo herë ajo rjapet me një emër tjetër. Turqia këtë muaj u rendisi vëndi dytë më i kesh në bot për burgosin e gazetarve, Por nuk është vetëm raportimi i temave të debatueshme që e vajgjën sinë në shënjesër të qeverisë. They're not treated as journalists. They're treated as terrorists. Ato nuk trajtohen si gazetare, ato trajtohen si terroriste dhe ky është problemi. Qeveria nuk e kupton se ato gëzojnë të drejtën të bëjnë gazetari objektive në rajon. Arsyeja tjetër, vitin e fundit kemi parë një padrejtësi të theksuar nga zyrtarët qeveritar ndaj aktivizmit për të drejtat e grave. Lëvizjet për të drejtat e grave në të gjithë Turqin janë bërë një nga sfidat më të nda i qeveris, e cila po përpiqet kufizoj të drejtat gjinore fituara me vështirësi, ndërsa ka bër thirrje për të tërhequr nga një konvent dërkomtare për të drejtat e grave. Pavarësisht nga kërcënimi i sulmeve të policis, agjensia Jin News nuk po tërheqet. O korku olayına hiç girmedik bile. Afrika as që në shko në mëndje. Sigurisht në duham të jemi në gjëndje të shkruem në një ambient më të sigur, por nëse mbron shtypin e lirë, nuk duhet këtë vënd për frik, pasi frika të bënd të mbetesh shë mbrapa. Qënë korku gjerë adëm atërër, biz dhe korku më Por me qeverin që pretendon se Turqia po përbalet me kërsnimet pa para dhe premton se nuk do të bëja asë një lëshim në luftën e saj kundër terrorizmit, për agjensin e lejmeve gjinë, bete e asaj për cilë perspektiven e grave në gazetari do të jetë një rrugë e gjatë.